Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Mjeku nuk u ju tregon, ja si të pastroni dyllin e veshit dhe infeksionet me këto metoda natyrale. Dylli është një substancë që në mënyrë natyrale gjendet në brendësitë të veshit dhe mbron atë nga bakterie dhe nga grincat apo organizmat të tjerë që munden të dëmtojnë këtë zonë delikate. Rrjedhimisht dylli vepron si lubrifikues natural për veshin dhe kanalin e veshit, por shpeshera i akumulohet në sasi të mëdha, sasi të cilat shkaktojnë munges komforti, irritim, marramëndje, probleme me dëgjimin e të tjerë. Pra kjo është koha kur duhet t'i pastroni veshët dhe t'a largoni dyllin e tepërt, por për t'a bërë këtë duhet shumë kujdes. Heqja e dyllit me shkopin pambuku mundet të dëmtoj veshin më shumë se sa që bën mirë. Ekspertët shëndetësor tregojnë se kjo metode përmendur për heqjen e dyllit e dëmton timpanin e veshit dhe mundet që t'ju shkaktoj probleme me dëgjimin në të ardhmen. Prandaj është mirë që heqjen e dyllit të tepërt nga veshi ta bëni përmes metodave më të lehta dhe që në këtë artikull ne do t'ju prezantojmë një metodë të lehtë natyrale. Përbërësit të cilët do t'ju duhen janë një lugë gjelle kripë në një gjysmë gote ujë 100 ml. Gjithashtu, krejt çfarë ju duhet të bëni është ta hidhni kripën në gotën e mbushur me ujë dhe ta futni në të një copë pambuku. Pastaj pambukun e afroni afër veshit dhe i shtrydhni disa pika që të bien në vesh. Kërceni duke mbajtur kokën me një anë dhe mbani kokën në pozitën që lëngu të penetroj në kanalin e veshit dhe që ta zbut dyllin. Pas kësaj mbani kokën në anën tjetër dhe e përdorni një letër higjenike për ta hequr dyllin. Dylli që akumulohet në vesh shërben si një lubrifikant natural, por gjithashtu për të mbrojtur veshin nga mikroorganizmat të cilat synojnë të futen brënda. Dylli përbëhet nga yndyra dhe qelizat të vdekura të cilat së bashku mbrojnë veshët nga infeksionet. Megjithatë, ekspertët rekomandojnë pastrimin e rregullt të veshëve sepse akumulimi i tepërt i dyllit mundet që të shkaktoj probleme me dëgjimin. Nga ana tjetër, ekspertët janë kategorikisht kundër përdorimit të kunjave, karficave apo sendeve të tjera të mprehta për heqjen e dyllit. Madje ata nuk rekomandojnë as kunjat me pambuk pasi mund ta shtyjnë më shumë dyllin. Ja disa nga mënyrat se si të pastroni veshët nga dylli. Ujë oksigjenuar. Ky solucion natyral ndihmon në eliminimin e dyllit të tepërt pa rrezikuar kanalin e veshit. Ai pakson baktere dhe mban veshin të pastër. Përzieni disa sasi të barabarta të ujit natyral dhe ujit të oksigjenuar dhe përdorni një pipës për të hedhur në secilin vesh 2 deri në 3 pika nga ky solucion. Glicerina. Glicerina është shkëlqyer për të zgjidhur problemet me veshin. Ajo zbut dyllin dhe e pastron veshin. Ju mund ta hidhni në secilin vesh disa pika glicerin të lëngshme dhe ta mbani kokën me një anë për 3 minuta. Kjo procedur duhet bërë një herë në javë. Uthulla e mollës. Përveç pastrimit të veshëve nga dylli, uthulla e mollës ndihmon edhe në rregullimin e pH-shit të veshit. Përzieni sasi të barabarta të uthullës dhe ujit të vakët dhe më pas me një pipës hidheni disa pika në secilin vesh dhe mbajni kokën me një anë për 3 minuta. Kjo kur duhet përsëritur një herë në muaj. Dylli i veshit është një substancë e cila prodhohet nga vetë trupi për të mbrojtur dhe pastruar veshin. Sipas të dhënave, dylli parandalon infeksione dhe parandalon hyrjen e pluhurave dhe grimcave të tjera të dëmshme më thellë në kanalin e veshit. Pasti dylli ka kryer misionin e tij, zakonisht ai përthahet dhe del vet nga veshi.
Megjithatë, ka njerëz veshi të cilëve bllokohet nga dylli i tepërt. Dylli bllokon dëgjimin dhe shoqërohet me simptoma si dhimbje veshi, zhurmë në vesh, infeksione, kruarje, aroma të pakëndshme, rrjedhje sekrecionesh nga veshi. Pastrimi i veshit nga dylli. Shumë njerëz përdorin ato që rëndom njihen si kunja pambuku, karfica ose objekte të tjera për të hequr dyllin e tepërt. Këto objekte bëjnë krejt të kundërtën duke zhytur dyllin më thellë në kanalin e veshit dhe duke i irrituar atë. Njerëzit që përdorin kufje janë më të prirur të përballen me bllokim të veshit nga dylli i tepërt. Në këtë artikull ju do të mësoni më shumë për kurat natyrale për pastrimin e veshit. Uthulla e mollës me alkol. Disa ekspertë janë të mendimit se shpëlarja e veshit me uthull molle. Të kombinuar me pak alkol është mënyra më efikase në pastrimin e veshit. Për aplikimin e kurës, juve ju nevojitet një pikatore, 2 lugë gjelle uthull molle dhe 2 lugë alkol etilik, pambuk dhe një peshqir të pastër. Udhëzohet që të përzdjeni alkolin me uthullon në një tas të vogël dhe më pas mereni ato me pikatore. Hidheni disa pika në veshin tuaj dhe vendosni pambuk si për ti për të lejuar shpërbërjen e dyllit në disa minuta. Më pas, hiqeni pambukun dhe mbulojeni veshin tuaj me peshqir dhe ktheheni kokën në anën tjetër që të lejoni rrjedhjen e pandërprerë të dyllit të lëngëzuar. Përsëriteni këtë procedurë në veshin tjetër dhe përsëriteni her pas here derisa të ndjeni përmirësim. Vaj i arrës së kokosit. Për këtë procedurë ju nevojitet një lugë gjelle me vaj të arrës së kokosit, një peshqir dhe një pikatore. Ngroheni vaj në një enë derisa të bëhet i lëngshëm. Vaj nuk duhet të jetë i nxehtë. Udhëzohet që të përdorni pikatoren që të hidhni, gjysmë lugë në njërin vesh dhe gjysmë lugë në veshin tjetër. Hidheni vaj në vesh dhe mbajeni kokën të mbështetur për 10 minuta. Më pas, lëvizeni kokën në anën tjetër që të lehtësoni rrjedhjen e vaj dhe shpëlajeni veshin me ujë të ngrohtë. Thauni me peshqir dhe përsëriteni procedurën në veshin tjetër. Glicerina. Për këtë kur ju nevojiten disa pika glicerin, ujë, pikatore dhe alkool etilik. Përzini glicerinën me një lugë çaj me ujë. Merrni masën me pikatore dhe hidheni në vesh duke e mbajtur aty për të paktën 5 minuta. Pasi e keni lënë veshin të kulloj, përsëriteni procedurën në veshin tjetër. Thauni me peshqir dhe hidhni nga 3 pika alkool etilik në secilin vesh. Hudhra e fundit por jo nga rëndësia është hudhra. Për pastrimin e veshit duhet që të prodhoni vajin e hudhrës. Ju nevojiten 2 ose 3 thelpinj hudhër, 1 ose 2 lugë gjelle me vaj të farës të susami dhe një pikatore. Qëroni dhe shtypeni thelpinj të hudhrës dhe shtojni në vajin e ngrohur në një tenxhere. Lëreni që të kavardisen së bashku derisa hudhra të nxihet. Hiqeni tenxherin nga zjarri dhe më pas prisni derisa vaji të ftohet. Kur mos hidhni vaj të nxehtë në vesh sepse mund të vuani nga komplikacione të rënda. Kur vaj të jetë ftohur, hiqeni copat e hudrës dhe kullojeni. Më pas mereni me pikatore dhe hidhni disa pika në secilin vesh. Vaj duhet të qëndrojë në vesh për disa minuta në mënyrë që të kryej detyrën e tij. Më pas duhet ta lëvizni kokën dhe të lejoni daljen e vajit. Mirë po, para se të provoni këto receta të mjekësisë alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Njoftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë
që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!